Jo 3, por 5 muaj taksa do të ketë këtë sezon për bizneset në Velipoj. Kjo pranohet edhe nga Bashkia e Shkodrës, e cila thotë se në bazë të një vendimi të Këshillit të Ministrave, parashikohen që në tarifim të jenë edhe muajt maj dhe shtator. Pa një vendim të ri të Këshillit të Ministrave, vendimi numër 171, që ka dalë para një muaj, i cili detyron të bizneset të tarifohen për gjithë periudhën nga maji deri në shtator, për sa është zgjatja e sezonit turistik. Përveç asaj, vendimi i ri i Këshillit të Ministrave përcakton edhe kritere të reja për sa i përket sigurisë pushuesve në plazhe. Për shembull, e detyron që çdo biznes të ketë kontratë me rojet e plazhit, që është një ndër pikat më themelore. Ka ndryshime edhe për sa i përket sinjalistikës në det, ku do të ketë edhe bova treguese për thellësinë e detit. Pavarësisht se tarifimi do të bëhet të sezoni ushtyr për shkak të kushteve atmosferike. Për shkak të kushteve të papërshtatshme atmosferike dhe një motivaçë ndryshëm, kishim anoncuar më përpara hapjen e sezonit turistik në Velipoj. Duke parë këto kushte, gjykuam që këtë fest dhe aktivitet ta zhvillojmë në një moment të dytë që do të na lejojë kushtet e përshtatshme. Mund të them që pjesa infrastrukturore, për sa i përket infrastrukturës, pra kryesisht shërbime publike që ofrohen në plazhin e Velipojës, me pastrimin, me gjelbërimin, ndriçimin dhe elementet e tjerë, zyra informacionit turistik, janë elementet cilët janë përgatitur dhe ishin gati për datën 1 maj. Kontratat e reja parashikojnë ndryshime ku bizneset janë të detyruar që të ofrojnë më shumë kushte sigurie, teksa një vit më parë ishte vetëm Grand Europa Resort, e cila ofroi siguri për pushuesit, duke patur në dispozicion 6 vrojtues plazhi, si dhe sinjalistikën e nevojshme. Tashmë pushteti lokal këtë formë shërbimi do e kërkojë si detyrim edhe nga bizneset e tjera.